عنوانك. Так та же гальнёвки. Да я шавар, катунорче. Катунорче, катунорче, да ти смотри люди. Кра. А вам их сюма, ну на шо пиктует, крейт. Сателлит и лило, ма, шо буан. Thank you.
ove se da I ovaj poče djeti je štrajk Umke to Oh, back my knee, beat them. No,
se ti shoma me ti Tak nosha të shpia Tak nosha të shpia Hej, amon Gjyri të kërjena Amon Mi pinur e kërjena Si ke shkërne, o,
دشتاره آمش به دای آمش به دای یلتی عشقت آمان آمان مش به دای آمش به دای یلتی عشقت هایده رو برسونا با Metalia, çfarë kongë ki dëshirë dhe për kohet vjen Gjermonia, dika tjetër shkruj. Këta më shumë. Shëvan e mu vlo Zeynush Shtimjani. Aaaa! A kjo pilen e shtati? Zeynush, përshëndetje, përshëndetje. Qashtu, qashtu, përshëndet me zemër, a? Nëjse, bro, kjo... Sot ka shkru në Zeynush, qare përda, qare, ka za, hajde. Shtimjes, atje, pilen e shtati. A, ta kom kolik moqëm e kolik fort. Zeynush, pare ljubi? Dale, dale. Zeynush, kruj qëfar bedan, Zeynush. Nej! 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 Që proshkoj me kolegin tem të vjetër me Zeynush Shtimjanin nga lënë shtati një farkove që kem rejtë pashtë. Zeynush që mejer, s'ka problem. Ja, ka përshëndet. Kush? Ja, përshëndet ty idealin dhe Robertin. Ja, përshëndet i me losh, me zemër, të edhe që du, valla bila. Ose,
Tësni, ne të nga dhërë. Это же помянь.
Se robjeti duhet me shkuje përshëndes me gjithë zemrën. Kalofshit mirë.